25 piktor nga shumë vende të botës edhe këtë vit janë bërë pjesë e kolonisë ndërkombëtare ditët e Mios në Korçë. Pjesa më e madhe e piktorëve kanë zgjedhur studiot për të sjellë punimet e tyre. Piktorët të ardhur nga Polonia, Ukraina, Malizi, madje e nga Kosova pranojnë se nuk i kanë qëndruar besnik peisazhit, por kanë vendosur që të sjellin më së shumti piktura abstrakte. I'm first time in Korçë. I love the city. Është era e parë në Korçë, më pëlqen shumë qyteti juaj dhe arkitektura. Po pikturoj një grua profil, por me forma abstrakte dhe duke bashkuar dhe arkitekturën korçare. Më pëlqeu studio dhe vendosa të pikturoj këtu. Vi nga Malizi, për mua është era e parë në Korçë dhe këtë simpozium të rëndësishëm të pikturës. Vendosa të pikturoj John Millin si një nga artistët më të mëdhenj shqiptar në botë. My name is Anaya, I'm from Ukraine. Unë vi nga Ukraina, botës i mungon djeli dhe në këtë kohë lufte vendosa të pikturoj një kalorës që mburoj mban zemrën i cilin drit nga djeli. Jam shumë e lumtur që Shqipëria ka kaq shumë vëmendje për piktorët. Vi nga Polonia, është era e dytë për mua në Shqipëri dhe në Korçë, jam shumë e lumtur që erdha dhe këtë herë në qytetin tuaj, ndërsa do të dhuroj këtë vit një pikturë roz me motive femërore dhe shenja egjiptiane. Ju keni një histori shumë të bukur me artistë ndryshëm, keni Ivan Gjushmion, një ndërtje që ndrojet shumë në kohë pandemisë, ishte dhe Mustafa Arapi, cili dhe i kishtë ndikim të Ivan Gjushmios, si pas mendimit tim po flasë, cili peisazhet janë të bukura dhe kur nuk do të jenë më të mode, por nuk e di pse ndoshta edhe siç e diskutuam më herët që është ndikimi i atij zotë ndryshëm që kemi në ndërkombëtar, edhe ajo na bën që të marrim me teknika të tjera të njëri prej tjetrit të mësojmë. Por që është më mendoj se është më shumë shkolla. Të gjithë piktorët do të realizojnë nga dy punime, njëri prej të cilëve do të ngelet fondi të galerisë së artit në Korçë, ndërsa punimi tjetër do të jetë pjesë e fondit të piktorëve pjesëmarrës ditët e Mios.